Mendoj që do të jetë në një ndeshje shumë shumë e vështirë. Normal luajmë kundër një Italie që është kampion Evrope. Kemi një ekip mjaft të mirë dhe besoj që mundemi të japim në ato 90 minuta që janë lojë, të japim gjithçka nga vetja dhe të nxjerrim diçka më të mirë prej secilit prej neve.